njerëzit kanë frikë, po thosha, besimi tek vaksina ndryshme ka qenë, doktor Arbri, në ulje dhe në ngritje. Grafiku është njërë lartë, njërë poshtë, njërë lartë, njërë poshtë. Sepse njerëzit kanë këtë mendimin dhe idenë që nëse vaksinohesh ti nuk prekesh fare nga virusi. Çka bie poshtë, çka nuk është e vërtet. Sepse edhe shumë raste, personalisht unë njoh njerëz që kanë bërë Pfizerin, aktualisht janë duke kaluar Covidin në mënyrë shumë të lehtë, janë shumë larg spitaleve, janë në shtëpitë e tyre me ndonjë simptom shumë të lehtë. Pra edhe kjo është, le të themi, ajo çfarë ne shohim në përditshmëri, gjithashtu pjesë e rezultatit të ulëmtimit. Apo jo? Po, në fakt, kjo ulëmtim për ende është duke vazhdu. Në thënë, neve kemi bledhim zona për kategorinë bimoshën 18 vjeqare dhe këtu dalim me përfundimin në lidhje me gjinin, me etnicitetin, me lokacionin, pasaj edhe me lojnë dhe variantin. Në projekti tjetër që ne jemi duke bom John Hopkins në bashkëpunim me këto është që se, si dhe, se sa është efektiviteti i këtyre vaksinave të variantet e ndryshme. Sepse variantet e ndryshme çdo herë shfaqen, çfarë është normale për këtë lloj virusi. Mirë po, ende CDC në bashkëpunim, unë flas vetëm për në Amerikë që ndodhë, nuk e di që që ndodhë në Evropë, në drejtën, në basë të medjave dhe disa punimeve, po mirë po përshkak të volumit të punës koncentruemi vetëm në Amerikë, kështu që ata ne po analizojmë edhe efektivitetin e këtyre vaksinave të shtamet e reja. Më thonë, CDC-a të del me rekomandime në të ardhmen, në lidhje që sa i parandalon këto dy lloj vaksina edhe shtamet e reja të virusit. Kjo është shumë e thënë. E tjetra që ju e përmendët, edhe shumë mirë çeci, këtë është se ende nuk vjet sakt se këto dy lloj vaksina a e parandalojnë transmetimin e infeksionit. Mirë, këto dy lloj vaksina me këtë ulëmtim e parandalojnë hospitalizimin. Çfarë do të thotë, ti mund ta marrësh edhe virusin, do të thonë, mirë, po ti mund ta kalosh ato sa më lehtë ose mundesh atë mos ta marrësh fare. Aty janë dy pyetje të cilat ne jemi duke i kërkuar përgjigje. Për shkak se nuk kemi përgjigje definitive, unë një gjohë kam të në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se nëse nuk e din një gjohë, ma mirë më së thush, se kjo është një çështje shumë e ndihshme për popullin, se po ta thush, pasaj duhet të i barrish partis pasurat bra. Kështu që për momentin është duke analizu. Kjo të sjellë në përfundim që të gjithë personat, të cilat e marrin, qoftë Pfizer, Moderna, ose vaksina tjera, duhet prapë të kenë kujdes në mbajtjen e maskës, në mbajtjen e higjienës dhe distancës, për shkak se ende shkencëtarët nuk dinë sakt se si bëhet transmetimi dhe sa mundet këto, në fakt, sa munden këto vaksina ta parandalojnë transmetimin.